Nëse rroga mesatare do ishte një kokriz, dëmi që këta kanë shkaktuar shtetit do të ishte kaq. Pra, statistikisht, 1 kilo riz përmban 40.000 kokra. Tani, llogaritë pak, vetëm shikoje pak përpas një ilustrim se sa shumë para janë derdhur nga rrogat tona, nga taksat tona te xhepat e këtyre drejtorëve. Shikoj, 40.000 rroga mesatare janë futur në xhepat e këtyre njerëzve. Pra, pyetja që shtrohet këtu është si mundet kaloj kaq shumë para, kaq shumë pasuri publike pa u monitoruar. Pra, në këtë pikë komisioni hetimor duhet të ishte gjëja urgjente. Ne kemi kaluar 2 javë. Pse ka një refuzim ose një heshtje, një shmangje të kërkesave tuaja nga ana e Zotit Veliesi? U thotë përshat Zotit Veliesi nuk ka asgjë për fshehur dhe sigurisht edhe në daljet e tij ai ka thënë që unë nuk kam dieni në lidhje me këtë gjë, pavarësisht se opozita e hedh poshtë një deklaratë të tillë ku thotë se nuk ka shanse që drejtuesi një institucioni të tillë të mos di se çfarë ndodh brenda këtij institucioni. Pse ka një refuzim nga ana e Zotit? Si mund të hidhësha unë gjithë këto oriz këtu dhe mos ta vinte re njëri? Pra si mund? Jo, vjetër se ato kokrat e orizit kanë marrë dhëm. Si mund dhe kanë? Është më shumë se sa se ç'mban ky qyp. Pra e kupton, do të thonë si ka mundësi. Është vjedhur, janë vjedhur 40.000 rroga mesatare, të paktën, pra mendohet që janë më shumë se 20 milionë euro. Po spaku thot, nga ajo që kemi parë të raportuar në media, sepse është një çështje ende në hetim, 20 milionë euro. Pra 40.000 rroga mesatare, si kanë vjedhur këta pa u rënë sy? Si është vjedhur për i kohë ka gjatë pa e vënë re njëri? Kush ka qenë mekanizmat e auditimit të brendshëm? Pra ne si bashki ligjërisht kemi mekanizma të auditimit të brendshëm. Pra, Këshilli Bashkiak duhet të ngrejë në mënyrë urgjente një komision, të verifikojmë ku ka dështuar, kush ka dështuar, pse ka dështuar, për të vënë re vjedhjen. E dyta, kemi gjitha drejtorë të rëndësishëm që i sot janë në burg, janë të arrestuar. Ça tregon kjo për mënyrën e rekrutimit? Ça cilësi e kanë pas ta njerëz? Sepse ndryshe nga në punësit civil, drejtuesët e drejtorive emërohen direkt nga kryetari i bashkisë. Çfarë përgjegjësi ka kryetari i bashkisë për emërimin e këtyre? Sepse këta janë njerëz që janë përzgjedhur nga ai. Çfarë cilësi kanë pas këta? Çfarë monitorimi kanë pas këta? Pra, po kështu ka funksionuar gjithmonë Zoti Shabani, për te dakord jemi shumë dakord me këtë logjikën tuaj, po kështu ka funksionuar për rreth vërtetës gjithmonë në emërimet qofshin në administrata të tjera, duke thënë nga kryeministria e tutje dhe deri tek bashkia, nuk është se ne po habitemi se si janë emëruar këta drejtorë. Jo, nuk habitem, padyshim. Sepse këtu ka 30 vjet që vitet, sikurse ka 30 vjet që vriten njerëzit. Puna është si kanë kaluar gjithë këto skandale apo vonë. Pyetja që shtrohet tu, sepse këtu ka një përgjegjësi politike. Pra, qytetari voton për kryetarin e bashkisë. Po. Qytetari nuk zgjidh drejtorin. Drejtorin e zgjidh kryetari i bashkisë dhe kryetari i bashkisë mban përgjegjësi për drejtorët e vet. Tani duhet ta thotë si ka përzgjedhur ta njerëz. Pse ka shumë drejtorë janë në hetim? Pse ka shumë drejtorë janë dënuar? Pra, kush ka qenë cilësia kryesore e këtyre njerëzve? A merresh më ndonjëherë me punë publike këta, përveç se merresh me kompani të tyre private? Çfarë pushteti ishte dhënë atyre? Pra, të gjitha këto pyetje duhen përgjigjet në Këshillin Bashkiak. Nëse Zoti Veliaj refuzon të bëjë një ose të përgjigjet kërkesave tuaja edhe qoftë për ngritjen e këtij komisioni që me të drejtë ju kërkoni, çfarë keni një plan B se çfarë do të ndodhë më? Atëherë edhe një herë, këtu e vetmja pengesë është Këshilli Bashkiak. Pra, kryesia e Këshillit Bashkiak o do bëjë një interpelancë ose do shkojnë për shpërdorim detyre, sepse ligji e përcakton që kryetari i bashkisë thirret dhe jep llogarinë në çdo kohë përpara Këshillit. Dhe momentin që e thret kryetari i Këshillit Bashkiak, që në këtë rast është zëvendës ministra e brendshme, në momentin që e thret kryetari i Këshillit Bashkiak, që e thret kryesia e Këshillit Bashkiak, padyshim që kryetari i bashkisë do të vijë. Këtu pengesa momentalisht ka qenë është ende kryesia e Këshillit, po unë besoj që u bë një javë, sot bëhet një javë fiks nga kërkesa ime, di që edhe këshilltarë tjerë të opozitës kanë bërë njëtën kërkesë. Do të presim, nëse ka lënë afatet ligjore, padyshim ngelet shpërdorimi i detyrës si një vepër penale që përcakton pikërisht këtë. Pra kur një funksionar publik në vend që zbatoj ligjin, shkel ligjin për të mbrojtur maliqin. E qartë, do të ketë denoncime të tjera, emra të tjerë besohet që mund të dalin në dritë paktën këtë është nga opozita. Besoni se do të ketë emra të rëndësishëm që të arrestohen? Sigurisht për skandale të tjera që e karakterizojnë